vrau vajzën me gumune, momenti kur babai i 7 vjeçares i vërsulet policit me pas ulet në gjunjë nga tronditja. Fotot që shihni tregojnë momentin e përplasjes se babait që humbi 7 vjeçaren në mënyrë tragjike dhe të drejtuesit të gomunës Arjan Tase që goditi vajzën e vogël. Gjithashtu, në një tjetër foto, duket edhe momenti dramatik kur babai i vajzës së ndjerë ka rënë në tokë me dy duar në kokë i tronditur nga humbja e vajzës. Kujtojmë se dëshmitarët janë shprehur se drejtuesi i gomunës ka qëndruar indiferent, por edhe i është kthyer ashpër prindërve të vajzës që humbi jetën. Ndërkohë, ngjarja e rëndë ndodhi në plazhin e Potomit në Himar. Ishte ish shefi i komisariatit të Himarës, Tase, që po kryente manovra të rrezikshme dhe me shpejtësi në breg të ditit, duke shkaktuar këtë tragedi që tronditi mbar opinionin publik. Mos harroni të bëni subscribe kanalin Lule për më të rejat rreth showbizit.